Njohja me legislacionin e ri për mbrojtjen e të dhënave personale ishte në fokus të takimit të zhvilluar nga zyra e komisionerit për të drejtën e informimit me mbi 100 përfaqësues të institucioneve qendrore e të pavarura. Komisioneri Besnik Dervishi tha se në ligjin e ri rol të veçantë merr edhe në, në punë si për mbrojtjen e të dhënave personale ky brenda çdo kontrolluesi privat apo publik do të ketë një rol këtë, një rol të veçantë për sa i përket mbrojtjes dhe përpunimit të ligjshëm të dhënave personale. Komisioneri prezantoi funksionin që do të ketë rjeti në punësve për mbrojtjen e të dhënave personale. Takimi sotëm shkoj, ka për qëllim të shkoj akoma dhe mëtej të kryimit të rjetit Të, pra këtyre në punzëve të mbrojtjes të dënave dhe të uh, bashkëve primit dhe të bashkërendimit dhe të ndarjes opinioneve profesionale midis distyre dhe zyrës të komisionerit. Ndër për gjëjësit, kërësore të nënpunësit janë ato për mbikëqyri e brendshme të përmbushis dhe tyrimeve për mbrojtjen e të dënave personale për zbatimin e masave tekniko-organizative në këtë proces dhe në mënyrë të veçant, mbajtin e dokumentacionit për sistemin e menagjimit të siguris informacionit i parë që një kontrollues mund të